Reagimi I Luizit kur sheh rastësisht kamionin me posterin e ti. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Këngëtari Luiz Eli po vazhdon të shijoj famën që mori nga shtëpia e Big Brother VIP Albania. Teksa po thuaj se çdo ditë merr befasit të ndryshme nga fansat që ka. Në një video të publikuar së fundmi në TikTok, këngëtari Shkodran mund të shijet gjatë vozitjes me vetur, teksa para I del një kamion me një banner të madh, ku mund të shijej fotografia e Luizit dhe një luan.